Olha, ó, zámenia, ó, pai, mir, tá cá, pá, xixi, é? Ui! O Mahmut, që e ki këta në zonë, sa kështu për faqet dëmë? Kë ka ka djallë, kë ka ka qi, ka ma dytë njej, kështu me... Jo në mamet maturës, mëni mi bo për shamëll dytë njej trizurat. Po që shjeti? A i lumëtër? Shqeqer, Mahmut i shqeqer, pa kalëm i juve? Shqeqer, flëk, qëre, na veç përbona i gorës se shtijera mi longë kështu. Po të kaldoj, kë pa jastak, flanë se bëllë, a ditë amë... A? Oj, non! Atë gërvishti pak atë buta ishë. Ja, ja, buta, ja, ola ishën dhe buta. E me shaj ke marue? Për respekt... Valjan, më falë vishpak... Oj, non! O, të të ngënë! Fol, djoll. Lesh il nurur është! I dele vruder! A mo, djoll, jam... Kjo ka problem në gjithë se kuf nese dhëtë me përvjel qështu? Edhe flak... Shumir, Patrina, a? Kryet në kinerë kërë! Në ndërë qështë të problem. A e mytë Mahmutin se pas heri folë Mahmuti a i snin. Pas pas zoti, pa. Nanë, vëtë shkanë kështë atin pjasti dërgështë të kërës qafë edhe... Hej, Gjolem, hajde, hajde, se ty të kanë rokej, qëra i shqyra peti ka. Frak, ku një frak? Për respekt që ty, Ilash, posh zotin a mërë që të saksafën. Vesh t'ja futin nef një gazel. Se kina për Mahmutin që është një arsimtor shumë i mirë, pashtë një këngëtore shumë i modhe, Mo, ma i lindave që e ka shkelë këtë bëtën. Ti bash për shtoga i e vëlla se hajmë. A për që është, Gjolem? Djali ritmin ti pe... A? Ti pe shkatro saksafonin, e? Jo, më shërdha, fështi muhe se halosëm ke një. Kur ke ushtru ti atë? Qërna? Kur e ke ushtru atë? Unë në 1978... Jo, në 64 në Ramis Adik në atë kohë. Atër jem konë, unë e Rizabitycis, Nëtë Bëgujevsi, Shpresa Gashi, nështë Mahmuti Pator ma vënë. Mahmutin Bajramsur ka orë. A? Mahmutin Bajramsur ka sinë. Ja, ja, vike ka një herë më naponi e, merë ke mësim atë. Ani mirë, ti e lindë 1983, s'ka problem. Vi e frimë rapa mu për farë. U, qyqe. A ju pëlqej? Ha? E qëmë? Qashtë? Meri lasë, pajte e për djali është nësh. A paritëm veç që të fatë tip gazilje pas ke bua? Se më zdoshtë të dashtë më na i muri me bija krejtë. Po, fa pak, qatë. Po, veç mi respektu e pak, Mahmut qështë kam. Me e shëgjë. A je mirë? Mirë. Familjen vetë, ti qështë je? No. A je shihret qështë është? Mirë. Shkurta, motrat më stafë, harem zia. Dem, no, ta veti për të atyës. A një mirë, në gjati. Ata vlëzit në ziju. Ne ima bazë, ne se këta kina këtu. Vili ta kukizve. A një kreshtë, shëqër. Adelin, qështë jeti? Mirë. Qështë Gilje, Adelina, Zanfina, këtu, a jenë mirë? Mirë janë, mirë. Ti dhe qështë je? Valohi, mirë. Në ta shtë ta veti në ziju. Qështë je, Adelin? Qështë bacira se me... Qështë gilindera, gilindera. Krejt mirë janë. Krejt në shnësha, qështë. Në jenë qështë. Mirë, mirë. Mirë, prapa më se... Qështë jaj mirë. Mirë, mirë. Pëllullës. Bo. Parhaj, ota... Edhe i herë kalëzën e vërbërbate. Po qështë je? Parhaj, që na kështë dritë ftyrën për të kalëzën e shkure ka e rëzdu që atë zëzokën e kështë bardhë. Pasha familje të. Krejt guri është. Kështu, a, qëfa ndjeni është, a bosh nervës kur të redikën, a, a? E jo, atë zbën më bën nervës, dëshme ko një qetë. E qështë? Qa dherë shkon puna mi? Unë e qetë lujësha, se dëshysh me redikën, pa pofti, pa të ranue, pa të kaldojnë dryshës me redikën. Adin, adin, kur t'ja henë unë në unë, në bëni një një. Qënëm, këder, kështë në kështë, a i kur të rejërës ashtu pa shosë bën. Që që vërbër. A të ndonë e me shove që anglisht, a di se nuk do kështë, dyqysh anglisht edhe me shove, nuk do kështë shumërën, a di se do kështë si me thonë të dua. Jos, nuk më ka ndodhë asë njëherë. Cilat ishin fjallë të trajnirit kur ti e fitove
dhe më thonë, këtë farë ligje. A, jo, e... Qëla të ishin dy fjallë të trenere, kur dole ti. Edhe pse se keni se e kona din. A, i s'ka fol heqë, se ka ban shumë emocionë, po a i ka i ka kajt një unë, dhe të nërë. Po që mu për vjenë me kajt, për t'kallëzej drejt. Ma, ma, ka kalut ashtë më shkajt. Jo, pak për hipër. Qështë këm? A i mirë? Non, qatë të rujo. Që fashtine. Këto e përdorë si janije, e që të ndorës për në shpinë, që të në Itali. Nejse kja është e jona, ajni mirë, që shi e, ma shalla, që farë. Që shi një trija? Po dilni ka pak, na i farë pa uzet, na imit ndresh një pytjen, një apni që të i sfilat, që shtë, këtheni, që ka mon për më rëni vequllion? Pa hajtë, bënë të një sfilat, shohim ty njëherë, që është bënë sfilat? Hajde, no, na, no, na, no, na, no, na, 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 Veç e merë shënjesën që të e këshyre. Po, të ajë gjallin... Ftyra drejt, po ftyra drejt. Ftyra drejt, gjisht i malë pak qështë. Qërë najmë qështë për shama, shkërë. Nese që dërë një folë edhe Mahmuti që jesë dërë, shkërë. Vjenë qëtë, e qëtë qëtë. E dhej, nëne, e dhënë të e kështu pak. Qëtë juri javë shërdu për të këse, kojë, bukëri për para, nërë. Se hajtë O, për djallë t'ybe, pas ka dhe më bëllë. Ta rrasë që plakë. Qo bëje shfilatë, hajde më shumë shëllatë. Qa është? Vesh ngrejë funin pak se këtë djeshtë kajtë. Pse pe urdhën, qa përmenon që është ajo? Ha? Pse pe urdhën? Nuk është urdhën t'lutë, na ka më t'ini shfilatë për Majlindën? A përse froshku atje pe... Po për froshki. Që rani por deq. Rani por deq, ha? A të talë të damën, shumë një një. Unë e gjithër kërtullit dhe më thonë, po, qashtë. Dhe hem qysh për kalemë më mësafir? Mirë, falim dirit, mirë shumë. Vej, dy qysh. Se mos të kalosh mirë me kampion botës. Ashtë shumë e vërtet, kampiona i ki gati krej këtë, unë impresionet veta. E kemi prit, mos harroni, në mërë të Republikës Kosovë, kemi kampion. Dhe, po, në radhen e pak të kampionëve të botës, e kemi Majlindën, e cila zbardhi fytyrën e gjithë shqiptarëve, e të Republikës Kosovës. Edhe pse na zbardhi, na kështu, po na ka zbardhi. Po, dhe, kur na ka rëzuhu si atë... Se tona njojnë atë ditë që se Belagji, bravo t'je vlerësove që na i rejhëm krejt. Halal të rrë. E vërtetoj, kjo? Po, e vërtetoj. Adelin, po që është po kalen në atë farë festivali atje? Mirë ty, be mirë. Veç është interesant se është të të bëhë konkurencë njëta këngëtore që e ka shkru tekstin, për shambull, i kini kompozitor të njëtë që kanë shkru tekstin. Ku për i dinti ato? A gjithë ku në ishtin hunë t'ja? Nuk ishti hunë, për në ledzoj, pëse do këna plaku në ledzoj najmë. Apo dhe me t'folë që ta është për shkinë, taj sa? Ja, ja, ma... A ti najmë kjo shumë e në është. A? Shumë e një e njëri ti. Ja, ja, vetë një më pari. Po thë t'je shumë e në. Si a gjalli me ati me ato flëtë. Je shumë e kohën. A, po me kohën njëmë që dje karoshinë mrena kesh. A, po e. Po vëllohi, jose. Sa ta po thë, bashkë je shumë mrena. Pa qashtë, mire ty, apo të pëlqenë kohën nga magjike? Po më pëlqenë shumë. E, unë e të kumë një ty të kënu në misione. A shumë e vërë. Ka gja po shke ke zoni? Unë shke zoni, për t'kallë dhe se unë e kumbojt ujë kështu e diafragma më ka hapë. Aaaa. E të mëri të kënëjë në të akudush. E ke ushtru diafragma, na? Pe, ku më ushtrua. Me siguri i ki këto dhe koskat, apo? Kën? Pe ushtrimeve. Mantijat, mantijat. Ja, ke ushtruja kënina e bare kam. Bare, ja, ja, ja. Kur të jam zërë me knupë, i këthiza. Unë si dhe në rëndin një atje, në cilin rënd, tash po e presim gjusë në finale. A kesh ku gjusë në finale, a? Nuk e dim në një. Se që më kënga juaj? Kënga ime qëtë po umërzite. Po umërzite? Po. Umës të raftë. U, sa mire. Kështë e ka shru tekstin? Tekstin e ka shru Aida. A se në të gjove ma herët që e tha? Po, zotë, s'kam të tërpunë, në veç ka thënë, jone me najtë që aty me O, dëvërov, zërëti me që ato ping. Ja, që ashtu është atë dhe dinë halal kohë, se ti mo për me knu e e kohë. Se e dhije, qësh e kom rritë me durë të mi edhe këto. A dhe këto e rritë, a? Po, edhe këto. Edhe cimin? A, edhe cimin? Ne, se cimin atakën dhe belak, se e ma këthej ke këninë. A shumë është e vërtit. Uha, urde. Dhe është ta me dhvitë zoni që po shkon shumë. Të dita, ke ushtru, se më thaj që ke ushtru, di shka do arioperistike. Një festival është ka motë në Australi, dhe më thonë, e vetë në Shqiptari unë jem aty që marë pjesë, dhe më thonë,
Po, un kam ftuar veç mua për arsye se jam një ndër këngëtarët më të mira, më shumë të mira se Kpali Grepi Mahmutit këtu. Po e kanë vërejtë dhe kanë vlerësuar zërin tim si një ndër këngëtarët që më i memërueshëm. Dhe më thon pretendimet janë të mia që çka edhe fitoj atje, edhe t'ia bie Nikil Banonën Naimit në mision. Kaka. A? Po a ke përgjith tash ti se ku të shkojsh me prezentu Kosovës? Kongën e ka shkrua Aida, pse u mërzite? Po, se tash çashtu jo është shkruar këtë me një titull. Tre pse mërzitë, si më lëvë, ha. Po, më lëvë. Konga është e mirë, është konga jam të kënuë bagje me mirë. A vetëm po. Ne apo na kallzon tash pak se unë kënuë. Ha diapazonin i rast saksafonit tash na pak. Po, sikur ishte në këtë popullore, në kënd klasike, domethënë kënd si këngë. Hajt, për shemb, hajt. Ha? Hajt për shemb oj lulia jon, po kënaqë klasike. Oj lulia jon, me limona. E pëse pedrit, shumë vibrato për aki. Vibrato këmë në sajlen. Ujrujnë jajun me limona. Unë e bona vetë me vibrana dhe për mishtica pak me valzuqe. A përte më taknu të mën klasika? Po të ta mën klasike, po. Ujrujnë jajun me limona. Në ndej? Ujrujnë mirë të mona. Jo, të më burri nërmanë. Vete këto a shojnë atje, a dhe në që shështë e? A ma mirë... Mama, e, a bëdoll! Jas, përdojnë që atë në dyta. A ma mirë të na atë nona, me pasko ma mirë kështë na i të nona, ka shku të burri. Nërmanë, Adelin, mas këti, dhe me thonë, mas kësoj kongë që ke botri, a presëm dishka pitije? Natyrësht, po... Të pytje i bajone, jo ti? Unë shërlëfsh. Shë, nuk pe vetë në për kongë, kështu a presëm najsa. Hajshka. Me një zotri atje, me një drejtor shkolle, një pishtar arsimi. Pishtar shka? Pishtar arsimi. Falë bresh që mënajnë pishtar, me njova që të lënë. A me njova të pish? Qëllisht. E ako është drejtori i shkollës Elena Gjika, zotri Osmani atje. Në, të të bje dhënë. A do të vishë dhe tia? Bënë a pyjtë të tjetë që mashtë një. Bërë bërë në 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 që? A mirë mërë ma zotë i drejtor, është nga si që ju kemi këtu. Dhe mirë se këni ardhë. Dhe mirë se këni ardhë. Masë përzi. Jo, bro, këj.